para qita diçka që besoj ka rëndësi decisive për procesin, por do kërkoj mirë kuptimin tuaj, unë do flas mbas 2-3 ditësh konkretisht për çfarë është, kështu që vjen keq që keni ardhur këtu, unë kaq kam për të thënë. Do zhduat një dokument caktuar? Një provë që e quaj decisive për procesin. Provë nga Italia, besoj. Kjo është arsyeja e konferencës suaj që u shtyn në kohë? Prisni 2-3 ditë do e dëgjoni. Zotë Tahir, a keni frikë se do të merreni pandehun? Unë nuk kam A bëjt kjarë për një vendim pushimi, zotë të Iraj? Nga Italia. Nga Italia. Nga Gjukate Katania. Ju kërkoj mirë kuptimin tuaj, unë kam mbi një vit ndoshta që dëgjoj pa fundësisht dhe kam heshtur. Prisni juve dy ditë. Zotë Tahiri, një pyetje jashtë çështjes tuaj, duke qenë se jeni tashmë një pronar medias, a mund na thoni si koleg se cili është vizioni juaj në drejtimin e zgjidhjes?